se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Personi i vrarë në Loznicë, Serbisë më 19 korrik, është konfirmuar se është Faton Hajrizi dhe trupi i tij gjendet në morgun i këtij qyteti. Konfirmimi është bërë pas analizimit të materialit të marrë nga strishura e nënës së Fatonit. Faton Hajrizi u vra më 19 korrik pas 20 orë kërkimesh nga policia e Serbisë. E dyshohet se vrarë një policë në kufirin me Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës. Nga ana tjetër, ditën e sotme, gruaja e Fatonit ka bërë një deklaratë shokuese. Nuk e di çfarë kanë bërë me trupin e tij, por është totalisht i shkatëruar, e pash me qefinin e mbuluar. Kështu e shprehur Liridona Shala, gruaja e Faton Hajrizit. E pyetur për gjendjen të cilën ajo dhe familja e saj gjendet me mbërritjen e trupit të Faton Hajrizit në Kosovë, ajo shtoi se humbja e tij na ka bërë të humbim edhe shpresat për të jetuar. Trupi i pajetit Hajrizit, i cili u vra në Loznicë, Serbisë, u kthye këtë të premte familjarëve të tij. Thank you.